Pasoni tjetër i ka hershëm i Lorikut, janë edhe makinat. Nuk është rastësi që këtë intervistë të zhvillove në makinë. Madje për një media franceze, je shprehur që nëse nuk do isha bërë futbolist, me siguri do ishte një pilot i Formula 1. Do isha bërë arkeolog para se të bësh pilot. Kjo është, nuk e di, unë në një intervist në një media franceze të ndoqa, te kësa ishe shprehur për pasioni që ke për makina. Sa makina ke njerë? Ja, unë e kam vetëm këtu në Romë kam vetëm dy makina. E kam një makinë familjare këtu ku gjithëm tani që duhet bën fit edhe për fëmijët, se për bojken dhe nkeledën. Pastaj këtu jam për shtatë Romës, tani më me shumë vite, e kam një makinë shumë të vogël, e cila në lejon me u parku në çdo vend, sepse parkimi është shumë i vështirë në Romë.